ka marrë përfundimisht detyrën kreu i BK-s, Joni Keta. Çfarë mendoni dhe çfarë vlerësimi keni për këtë personazh? Sot emërimi i tij ishte një emërim i cili për mendimin tim i shërben partisë në pushtet, sepse ky emërim është një emërim i vonuar, i cili duhet ishte proceduar me kohë, por në fund fare partia vendosi që këtë person ta vendos në krye të detyrës të do të thoya oficer të policisë gjyqësore. Mos marrim si referencë që është Byroja Kombëtare e Hetimit, por një oficer i policisë gjyqësore, i cili do të koordinojë hetimin dhe bashkëpunimin, bashkëveprimin e prokurorisë së posaçme lidhur me krimin organizuar dhe korrupsionin. Ajo që ne duhet na japi ky oficer policie, ky person i cili është emëruar si një shembull konkret, nuk është më lufta kundër korrupsionit, sepse e kemi parë shumë mirë që lufta kundër korrupsionit sot është një lojë politike që të kënaq Partinë Socialiste. Duke qenë se ky personi ka qenë pjesë edhe më përpara të arrestimeve të bujshme të politikanëve dhe zyrtarëve shqiptar, tani është momenti që ky person të na tregojë se si luftohet krimi organizuar dhe në rastin konkret, a kemi njerëz të cilët vinë nga krimi organizuar në statistika apo thjesht kemi njerëz të cilët duhet të merren si statistik, por në fund fare ato janë të pafajshme për shkak se SPAK-u dhe BKH-ja përdoret si një institucion për të prodhuar statistika. Për mendimin tim, emërimi i tij është një emërim politik. Partia Socialiste dhe Partia e Punës janë të gëzuara sepse në rast se ne do ta marrim si referencë dhe përbërjen e tij familjare në aspektin që është i atachuar pranë Partisë Socialiste, për mendimin tim, partia në pushtet, e favorizueshme dhe kësaj të radhe, ka një person i cili do drejtojë hetimet. Dhe duhet keni parasysh ju që ai që është, do të thosha, i pari që merr provat ose bën hetimin ndaj personave, ai din edhe të vërtetën. Prandaj them që në këtë rast Partia Socialiste është shumë e gëzuar, ndërsa zoti Rama po feston në mënyrë të paimagjinueshme që ky person është në drejtimin e BK-s. Avokat, si mund të flasim në këtë mënyrë kur zëvendës kryeministren e kemi të pezulluar, kur disa ministra Rama i ka prapahekurave. Pra, ne flasim akoma që Rama kontrollon SPAK-un, ndërkohë që SPAK-u po i merr gjithë ministrat e Edi Ramës. Dua të ripërsëris diçka që e kam thënë në të shkuarën dhe ti po shikoj që nuk e paske dëgjuar ose nuk e paske në vëmendjen tënde kur më bën këtë pyetje. Ose ndoshta ndaj mendime të ndryshme. Mua s'më intereson na ndaj mendime të ndryshme, mua më intereson vëmendja jote. Se në rast se do të ndani mendime të ndryshme, por mund ndaj mendime të ndryshme. Se pyetja ime është, pyetja tjetër ime do ishte është. Pra tani jeni përballë jo duke mbajtur qendrim. Skeptikët e SPAK-ut, çfarë do thonë nëse merret i pandehur Rama dhe mund pezullohet Rama? Ai komandon lavazhierët dhe ata të cilët i bënin lavazh SPAK-ut do ta jap në rast të shumë të veçantë që të kupton diçka. Kur u arrestuar zoti Berisha që u procedua, të gjithë lavazhierët e SPAK-ut përgëzonin SPAK-un dhe BKH-n. Kur arrestuar zoti Meta, gjithë lavazhierët e SPAK-ut përgëzuan BKH-n dhe SPAK-un. Kur u arrestua zoti Veliaj, të gjithë lavazhierët filluan duke goditur zotin Dado dhe jo zotin Dumani. Të lutem me kujdes këto gjëra sepse kërkohet vëmendje. Kur vazhdoi dhe u avancua ajo që ne themi hetimi i partisë kundër rrethit, sepse ju duhet keni parasysh që manuali që përdoret me SPAK-u është i njëjti manual që është 1944 në 1990, kur ti bëje pjesë me partinë dhe dilje kundër partisë, u shpalli armiku i partisë, por paralelisht dhe armiku i popullit, nuk ka rëndësi të jap shembuj, po do të kuptosh vetë dhe nga historiku jon i dim shumë mirë emrat. Pastaj, duke arritur tek zonja Balluku, unë ju bëj një pyetje. Ky oficer i policisë gjyqësore, që sot është kryepolic,
sa më shumë, sa e ka zvarritur procesin e zonjës Balluku nga momenti ku ajo si procedim ka ndodhur në 2021-shin. Pse ne duhet presim 2021-shin, 2022-shin, 2023-shin, 2024-ën dhe pasi ka lënë zgjedhjet e 2025-s kujtohet Spaku që Berberi që ka i përfshirë me Ballukun në një aferë korruptive. Pra, ty të lind pyetja e natyrshme. Pse e zvarritën këta të Spakut, të paanshmit dhe të pavarurit, ata të cilët i bënin lavazh, dhe sot lavazhierët të cilët janë dhe kanë dalur publikisht përpara qytetarëve duke thënë Spaku ka humbur orientimin e tij. Pse Avokat, Spaku ka humbur një pyetje, orientimin e tij? ta bëjmë bashkëbisedim, avokat, ta bëjmë bashkëbisedim. Po ta bëjmë se mos e bëjmë monolog, një pyetje. Po mos e bëj monolog. Një pyetje në këtë. Çfarë fiton? Të debat me ty. Debat pra se ndryshe i bi hap një kanal tëndin edhe fillo flit aty te kanali jon. Jo, unë nuk hap kanal timin, po unë po të sqaroj diçka shumë të thjeshtë. Po pra, dhe unë dua të bëj pyetje që njerëzit edhe ta kuptojnë. Tani pyetja ime është këtu, çfarë fiton Rama kur i ikin gati gjysma e qeverisë, i ikën numri 2, i ikën Ameta. Ndihmën e Spakut. BKH-ja, ai ishte ajo që do bënte task force-ën dhe do të arrestonte në flagrancë të gjithë ata të cilët përfshihen në krime zgjedhore. Kush u arrestu në krime zgjedhore? Kush? Të iku numri 2, të iku numri 2, nuk ka lidhje. Të iku numri 2 që në fier mori gati gjithë mandatet. Velia e ditë që ishte numri 1. Velia ishte, do të thënë, gjenerator. Sa është e njëjta gjë. Shpikje elektorale. Velia nuk është e njëjta gjë, avokat, s'është e njëjta gjë. Jo, është e njëjta pothuajse gjë. Duhet keni parasysh diçka. Mos e vendosim zonjën Balluku në pozita të vështira. Mos vendosim zotin Rama në pozita të vështira. Zoti Rama nga betejë me zonjën Balluku do të dali viktim përsëri. Zonja Balluku është në një proces dhe një procedim penal ku u ndihmua nga Spaku në mënyrë të jashtëzakonshme duke u proceduar në gjendje të lirë, duke marrë pandehur në gjendje të lirë dhe pa u arrestuar. Pra do të thotë, ata të cilët sot thënë që jo, kjo nuk është lojë, vetëm ky fakt është. Cili? Erion Velia në burg, Balluku heqje e pasaportës. Tani, më thot dikush mua, kur në të dyja rastet kemi të bëjmë me lek? Në të dyja raste është leku në mes. Sepse nuk ka shkuar ai se ka shkelur në ai mëkat. Pra, të dy këto persona kanë vajtur në Qënë si ka avokat, se Belinda Balluku është e vdekur politikisht tashmë. Kush? Zonja Balluku? Kush ju tha ju? Pse zoti Velia është e vdekur politikisht aktualisht? Jo. Asnjëri as tjetri. Pse? Sepse zonjës Balluku... Sepse Tahiri u fut në burg, doli nga burgu, s'po merret me politik. I iku, ju dojsh karriera, ju... Te zoti Tahiri, të keni parasysh ju, në rast se gjykata e lartë është gjykatë e ligjit, do të ta interpretoj ligjin, për zotin Tahiri do të shikoni që se si një gjykatë e reformuar shkel mbi barimet e reformimit. Prandaj është diskutim tjetër, mos ma ndrysho fare, sepse këtu do të kuptosh qartë. Jo, e kam te karriera politike, në momentin që ti futesh në burg, momentin që ti pezullohesh. Nuk ka lidhje, pezullimi i zonjës Balluku vjen në kundërshtim me parimet kushtetuese dhe me ndarjen dhe balancimin e pushteteve. Zonja Balluku është amnistuar, është ndihmuar nga zoti Rama, sepse zoti Rama duhet të bëj një goditje ose një konflikt artificial me Spakun, që në sy të publikut dhe në sy të Erion Velis të duket që Edi Rama po ndihmon edhe Erion Velin duke ndihmuar edhe Ballukun, sepse Rama ka një vakum të brendshëm në Partinë Socialiste, që grupimet janë të heshtura dhe të grupimet të heshtura një lider duhet të shikojë dhe ti shikojë rrjedhjen e tyre brenda burimeve partijake që ka, që të kuptoj a e ka partinë në kontroll apo partia është duke dalur jashtë shinave dhe do të jetë në një moment
të pakontrolluar. Prandaj po ju them, rasti i zonjës Balluku pothuajse është një rast i njëjtë me zotin Veliaj. Të dy së bashku akuzohen për para. Tani a kanë bërë apo nuk kanë bërë, nuk jam mund ta gjykoj, sepse un kam thënë për të gjitha rastet prezumimi i pafajësisë. Por un dua t'ju them juve të kuptoni përse Spaku në rastin e zotit Veliaj e futi në burg dhe përse rastin e zonjës Balluku e priti e pezulloi. Çfarë mesazhi don të japi Spaku? Që ne shkojmë edhe në majën atje ku nuk mban më. Pra do të thotë që Spaku në këtë veprim e bën zotin Rama viktim dhe sigurisht zonjën Balluku e bën një person të pandehur e cila në fund fare do marrë rrugën e drejtësisë ashtu siç vetë është krenuar për atë që kemi thënë vazhdimisht për reformën e famshme në padrejtësi. Manuali i 1944 vazhdon, le të merren edhe ata të pandehur, le të merret obori i kryeministrit Rama, sepse pikrisht manuali është i njëjtë, strategjia është e njëjtë, lojtarët janë të ndryshëm. Këtë gjë ju lutem kuptoni. Prandaj ju them, pyetje nga salla, avokat. Standardet të cilat e pranoj pyetjen, po prit një sekond të sqaroj diçka, se njerëzit do të ikin nga vëmendja atë që un kam në mend dhe dua t'ja sqaroj qartë në gjuhën shqipe, pastër, qartë dhe në mënyrë të sheshtë, jo me shkencë aty. Ne kushtetuta këto i kemi bërë dhe këto, po puna është të kuptoni. Pra tek socialisti i ndershëm, që një sekond, socialisti i ndershëm do të kuptoj kur te shtëpia e tij nuk e nxjerr dot muajin dhe ka votuar partinë që është dhe zonjën Balluku, zotin Veliaj, zotin Tahiri, zotin Ahmeta, zotin Koka, të gjithë këta Edi Rama, të gjithë këta i ka votuar dhe në fund fare ky socialist mendon akoma që drejtësia është e huaj, duhet të reflektoj sepse drejtësia nuk është e huaj, është pikrisht e manualit 1944. Pra, je kundër sistemit? Po, kur je kundër sistemit? Kur ke punuar me sistemin, pra me partinë. Kur del armiku i partisë, atëherë bësh të armiku i popullit. Këtë duhet kuptoni. Pra, partia nuk godet atë të cilin e ka jashtë saj, sepse nuk e është përdorur dhe nuk ka se si të merret me atë, sepse e din që ai është përballë. Ndërsa partia atit mund t'i shpiki me prokuroritë e zakonshme gjërat intriguese, pra futje në burg për akuzat të tjera si puna Saljani dhe shumë raste të tjera, që po ekziston edhe ky skenar, por tani flasim dhe fokusohemi vetëm tek vëmendja Balluku për sa i përket partisë. Mos bini në lojën që shiko këtit po ja marrin të gjithë dhe po vjen rradha e tij. Sigurisht që mund të vi rradha, po do të vi rradha pasi të shikojmë dhe të analizojmë që këto procedimet penale bën për të justifikuar arrestimin e zotit Veliaj, apo thjesht po bën për të dhënë imazhin tek qytetarët që Spaku është pavarur. Ktu i nderuar lind pikpyetja dhe qytetarët duhet ta përpunojnë këtë pikpyetje dhe t'i japin veç e veç përgjigje këtyre pyetjeve. Avokat, është thënë shpesh që të gjithë këto hetime prokurorët ndihmohen nga amerikanët. Besoni që në SPAK janë të, po themi, të përqendruar edhe disa ekspert amerikanë të cilët ndihmojnë prokurorët e SPAK-ut në hetime? Ju falenderoj për pyetjen tuaj. Pra, ju më pyesni a ka ndikim të huaj në strukturat e posaçme? Dhe unë po ju përgjigjem, zotri, ka të huaj të cilët ndikojnë në mënyrë të jashtëligjshëm prokurorë të cilët kanë për detyrë të kryejnë hetime dhe të ndjekin dhe të zbatojnë kodin e procedurës penale duke ndjekur procedurat dhe jo duke pasur emocion për se si të bëjnë statistika dhe për të kënaqur fondacione të ndryshme. Prandaj, në rast se jemi në këto kushte, unë them që po ka ndikim të palishëm, po janë të huaj të cilët çfarë bëjnë atë që i kërkon nëna parti, dhe çfarë i kërkon nëna parti, ajo është faktuar qartazi që kur vjen momenti kur cenohet lideri suprem, kur cenohet stabiliteti i Partisë Socialiste në pushtet, atëre mekanizmi përdoret si shfaqjen të huajt që populli shqiptar të konsumojë sapunin për djath dhe të ngatrohet. Pse?
se ne sa po shfaqim një flamur amerikan, populli shqiptar thot është Amerika dhe mbaroi fjala. Sa po shfaqim një flamur europian, është Europa dhe mbaroi. Prandaj, unë po ju them që kjo strategji është një strategji e cila ka një manual të caktuar dhe manuali i caktuar shumë i qartë. Çfarë tregon? Tregon që po, patjetër, duhet të kemi ndikimin e të huajve, sepse atëherë shqiptarët besojnë se ekziston e vërteta. Po në rastin konkret është e kundërta. Çfarë është e kundërta? Minimi i demokracisë, thyrja e opozitës, lënia e kësaj qeverisë duke marrë me kaq shumë arrestime 83 mandate, është faktor i qartë që Rama është një skenar i huaj, një skenar i cili e shikojmë vazhdimisht, sepse është e çuditshme në vendet perëndimore kur një qeveri kapet në flagrancë, duke u arrestuar pothuajse gjithë kabineti, ose një pjesë e madhe me një peshë të madhe në Këshillin e Ministrave, të paktën qeveria dhe në zgjedhjen e 11 maj duhet të kishin bërë koalicion partitë politike dhe jo të kishim këtë situatë që Partia Socialiste mori 83 mandate dhe nuk mori 78 mandate dhe nuk mori 75 mandate që populli ta ndëshkonte. Por çfarë duhet të luhet në këtë manual? Flamuri i huaj. Pse flamuri i huaj? Që populli të mendojë se janë të huajt, po ndërkohë e vërteta është që mbizotron vetëm Rama, që populli të mendojë që kanë të huajt. Por pyetja duhet lind, kush janë të huajt? Dhe nga vijnë këta të huajt? Pra, në rast se ti ke një flamur të huaj, ti përfaqëson flamurin që po vjen, apo ke thjesht interesa të tjera të caktuara, të cilat nuk je shfaqur për shkak se nuk ka dikush të kërkojë llogari ty. Prandaj them të qytetarët të kuptojnë, e vërteta është që po të huajt janë, kanë ndikim të palishëm, ekziston palishmëria, por për shkak se shqiptarët vdesin për atë çfarë shkëlqen është Floria dhe nuk kanë nevojë ta provojnë sepse i mjafton thjesht pamja jashtme, sigurisht që do të vi momenti që ata që nuk intereson pamja jashtme do t'i vjedhë dhe do të trokasi. Ashtu ndodhi te zoti Veliaj, ashtu ndodhi te zoti Ahmetaj, ashtu ndodhi te zoti Bllako, ashtu ndodhi tek zonja Balluku, ashtu do ndodhi edhe të tjerë kur dalin nga shinat dhe nga vija që udhëheqësi dhe ai i cili i ka emëruar i shkarkon dhe fund fare i vendos në pozitën e të qenurit të pezulluar dhe ai vetë viktim. Prandaj po ju them, situata që edhe ne po krijojmë statistika, se edhe tek ne ka ardhur goditja dhe spaku nuk qeka i pavarur i paanshëm, sepse nesër pezullon Edi Ramën. Po pezullon Edi Ramën edhe nuk e fut në burg? Shumë e çuditshme. Pezullon Ballukun edhe nuk e fut në burg? Po nëse pezullon Ramën dhe e fut në burg, ç'a ndodh? A është i pavarur spaku? Lotaria amerikane ka ra në dyert e spakut. Po tani, po arriti spaku të bëjë këtë gjë, do të thotë që spaku ka arritur të pranojë veten e vet si një lojë e bukur për të përgatitur për një revolucion nga zoti Rama kundër reformës së drejtësisë. Pra ju mendoni se ai i cili ka thënë që unë e votova, unë e bëra, unë i dhash spatën, kujdes tani mesazhi, unë i dhash spatën Altit Ndumanit. Mirë, tek rasti Veliaj ky ja paska dhënë, tek rasti Balluku ky ja paska marr. Dhe tani mendon ti se Brau apo Xholi që do të vi, një nga të dy, mendon ti se do t'ja japi spatën që të groposin Edi Ramën? Unë se besoj këtë gjë. E di pse nuk e besoj, sepse unë besoj se Rama bie nga pushteti në mënyra të ndryshme dhe jo në mënyrën e pezullimit dhe arrestimit. Sepse mënyra e arrestimit dhe pezullimit tek Rama do të jetë një goditje ndaj reformës, sepse pikërisht partia në atë moment zgjohet dhe thotë, më fal, ne votuam reformën për të tjerë, jo për veten. Dhe çfarë bën partia në këtë rast? Ke avancuar shumë, godet reformën dhe ndryshon spakun. Po nëse amerikanët marrin një veprim siç morën ndaj Berishës si e shpallon non grata, ç'a ndodh?
Le tani, Amerikanët i ka përcjellë Edi Rama me kohë, po thjesht ka sorosianët. Ndëgjoj mua tani. Po pra pikërisht këtë po them, se tani Ai është Trump, thuaj është Trump, grupin, avokat, posa një që sekond. është linja Trump ja ka dhënë mesazhin ai leta në përgjithësinë e madh vetë, kemi thënë. Po pra këto po themi. Situata është këtu, të lutem më dëgjoj me vëmendje. Cila është situata? Ne duhet të analizojmë qartazi se po shkoni shumë përpara. Ku është përpara? Po shkoni të thoni që do arrestohet dhe pezullohet Rama. Unë ju them, jo, nuk mund të ndodhë në këto kushte edhe në këtë situatë. Në rast se do të ndodhi, do ndodhi ashtu siç e kam thënë me kohën përpara, kur kemi thënë frenat, gazin shtyp vet, pasojat e di vet, por nuk do të jetë në mënyrë të ekstreme, po do të jetë pothuajse në shfaqje publike ekstreme, por me një parakusht, që parakushti është shkoni në ndryshime kushtetuese, bëni debat politik dhe në fund fare Rama mos jetë në qeveri. Pastaj, a do të arrestohet Rama, si rasti Berisha, Meta, Thaçi e shumë të tjerë, kjo mbetet për tu parë dhe kush do të jetë ai që do ta bëjë, sepse për 3 vitet e radhës dhe e ardhshme do të kemi një show mediatik. Çfarë? Ulet pesha e Dumanit, i cili i futi të gjithë, është si puna atit autobusit, mo i futa të gjithë brenda tani, mbaroi. Po tani do vi ai tjetri dhe thot, o Altin mi futen autobus të gjithë këta. Tani lind pyetja, unë që jam bravo apo Xholi, që do të marr drejtimi, njëri nga dy do ta marrim. Mirë. Lind pyetja. O zotëri, unë kë duhet fus në burg tani? O duhet fus krimin organizuar, që s'jam ban, o duhet fus njerëz kot thjesht sa për statistika që ato kënaqen nga mjesi deri ndarë, qa gazetar, avokat, noter, gjyqtar, prokuror, hallexhi, varfanjak, i fusin i kalbin në burg, më i bëjnë model, nuk po tallen për këtë gjë që po të them. Me prova pa prova i fusin prangat edhe populli mendon se këta që duhet të futen në burg, të kalben në burg, ndërsa Edi Ramën e mbajtën me statur, e ndihmuan që Edi Rama të merrte 83 mandate. Nuk është e pak kjo që po ju them. Prandaj po ju them, mos u deni nga ideja që janë të huajt dhe në mos u deni nga ideja që është linja Trump. Linja Trump mesazhin e ka çuar, mesazhi po shkon dhe po zbatohet gradualisht dhe mos prisni ju që zoti Rama do bie nga pushteti në një moment të caktuar menjëherë. Zoti Rama do bie nga pushteti si një gomardare që ndihmëse që do të jetë Partia Demokratike, e cila do afrohet tek Partia Socialiste që bëhet pakti që ato vdesin, që s'lejnë pakt pa bërë me njëri tjetrin, dhe në një moment do të fillojë dhe do të bëhet barazimi midis PS-s dhe PD-s, ashtu siç ka ndodhur në gjithë ato vite që ato të dy kanë qenë gjithmonë duke vrarë njëri tjetrin dhe në fund fare i shpëtoi pakti i 2008-s, i shpëtoi pakti i 2017-s, i shpëtoi pakti 2020-s, i shpëtoi pakti 2024-s, mos them edhe për marrëveshjet të tjera që kanë ndodhur në një moment kur ne nuk kemi qenë në një moshë të tillë, por kemi qenë më të vegjël dhe të vjetrit e dinë më mirë se sa herë kanë shpëtuar PD-ja, PS-ja njëra tjetrën dhe e kanë mbajtur sepse ka përdorur mekanizmin gomardare që mos të humbasë asnjëra pushtet, po as tjetër po t'i ruajnë njërës tjetrën pozitat. Prandaj ju lutem, mos u deni nga ideja që vjen dikush nga jashtë në mënyrë absolute dhe gozhdon Ramën. Jo, gozhdimi do të bëhet në mënyrë të atill që Rama dhe Partia Socialiste të kenë një goditje të kontrolluar që në momentin kur Partia Socialiste do të ketë telashe të brendshme, qeverisja e së ardhmes, e cila do të jetë në një model ndryshe nga se ajo që ne e dim shumë mirë që nuk do jetë në këtë situatë që është sot, por pak më ndryshe, do të ketë përpara saj se si të çojë Shqipërinë në Bashkimin Evropian dhe duke qenë gjithmonë në rast se edhe Bashkimi Evropian do që të pranojë Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Prandaj që të vim aty ku duhet, çfarë? Që ne duhet të themi tek qytetarët që zoti Rama në një moment të caktuar, kur do të ndihet ai i rrezikuar, do të aplikojë komisionin Xhafa që të shpëtojë veten e tij dhe lëkurën e Partisë Socialiste, po me një marrëveshje politike me Sali Berishën. Pas Sali Berishën dhe Partinë Demokratike, Edi Rama nuk shpëton dot. Prandaj duhet të sjell për referencë dy gjëra. Ju e keni parë fare mirë që u bë komisioni i reformës zgjedhore dhe territoriale dhe lind pyetja e natyrshme e nderuar.
Zoti Rama e ka pushtetin, po pse duhet të marri Partinë Demokratike dhe nuk merr zotin Tom Doshin, edhe ka 87-88 mandate. Pra në ligjin organik zoti Rama hyn me një herë, pra brenda 5 minutash edhe bën pakt politik edhe bën ndryshime. Nuk e bën dot. Pse? Sepse ai e din shumë mirë që çdo marrëveshje politike që do të jetë e favorshme apo pakt me zotin Doshi do t'i shkatrojë atit stabilitetin me raport me të huaj, se të huaj thënë ju nuk po pyesni opozitën, pra ju keni lënë jashtë lojë opozitën, dhe rasti tjetër pse Partia Socialiste negocion për emrin e avokat të popullit, ku ndërkohë atë pozicion e merr opozita, por në rastin konkret Partia Demokratike thot, Partia Socialiste thot që ja kemi lënë Partisë Demokratike. Prandaj këto gjëra nuk mund të analizohen pjesë, po duhet të merren me një, do thoya, me një logjik të vazhdueshëm që mos të keq interpretojmë logjikën politike, sepse ne mund ta shikojmë politikën me emocion, po politika në vetvete, pra sjelljet që kanë bërë Sali Berisha dhe Edi Rama gjatë kohës kur kanë qenë në pjesë të politikbërjes, kanë ndihmuar njëri tjetrin duke favorizuar njëri tjetrin në pozita të ndryshme, por gjithmonë të dy partitë kryesore që janë paralel me njëra tjetrën, njëra ka pozitën numri 1, tjetra ka pozitën numri 2. Pra, ju duhet kuptoni që spaku nuk mund të punoj më shumë se sa duhet. Pse? Sepse zgjohen pastaj kuvendi që normon ligje dhe thot kuvendi me ligj arrestohet Altin Dumani. Çfarë do të thotë kjo? Pra kemi aktualisht goditjen e reformës. Dhe pse them këtë? Sepse nesër çdo prokuror duhet zbatoj ligjin e kuvendi, pra nuk mund të thotë unë nuk e arrestoj Altin Dumanin. Pra do të thotë që zoti Rama dhe zoti Berisha në një moment të caktuar duhet të godasin Altin Dumanin politikisht dhe juridikisht, sepse duan në një farë mënyre të tregojnë që reforma në drejtësi dështoi dhe nga dështimi i reformës në drejtësi, zoti Dumani do bëhet shembull i Maqedonisë së Veriut. Pra, e kuptoni shumë mirë çfarë do të thotë që zoti Dumani mund të arrestohet me një ligj të politikbërjes, sepse në fund fare, dhe ta konkludoj që mos ta zgjasim, zoti Dumani, të gjithë qytetarët shqiptar zbatojnë ligjet në Republikën e Shqipërisë të normuar në kuvend. Kush normon ligje në Parlament të Republikës së Shqipërisë, të themi shqip, pastër, qartë tek populli, ta kuptoj, po edhe tek ata që janë në Everest tani, këto të plepave dy, Spaku, këta Gjokoko që janë në Everest tani, ne flasim ata janë në Everest, si puna e Ballukut, të Veljetit, këto që s'na ndigjonin. Pra, do të thotë që nesër del një ligj, automatikisht ata duhet ta zbatojnë edhe le të jetë edhe vetja e tyre statistikë të atyre ligjeve. Është shumë dhe thjesht i nderuar. 3 ditë më parë, në fakt një ngjarje mori vëmendjen e opinionit publik ku disa zyrtar të Guardia di Financës u kapën me pajisje përgjimi në Durrës. Zoti Zhlima, çfarë ngjarje ishte kjo dhe si shpjegoi që italianët vinë na përgjojnë në Shqipëri, pastaj largohen pa u shqetësuar nga njeriu? Është një fakt, do të thojë që është shqetësues, është një lajm i cili nuk duhet të kalojë kështu pa një hetim dhe pa një, do të thoja, ndëshkim ndaj atyre të cilët vinë në Shqipëri dhe me vete marrin aparatura përgjuese dhe aparatura të cilët kanë të bëjnë me përgjimin e sigurisë kombëtare dhe institucioneve të ndryshme në vendin tonë. Nuk e di se kush ka qenë bekimi që ata kanë marrë një iniciativë të tillë duke nënvlerësuar institucionet shtetërore të vendit, por duke nënvlerësuar rolin që duhet ketë shiku në rastin konkret për të parandaluar një fakt të tillë, por ajo që unë kuptova ishte parandalimi dhe ndalimi në portin e Durrësit, por ajo që shtohet një pyetje është kjo që sa përgjues të tjerë kanë ardhur në Shqipëri dhe tani është gjetur momenti për t'i ndaluar dhe mos të futen në territorin e vendit. Kjo nuk cënon vetëm sigurinë kombëtare, por cënon edhe sigurinë ndërkombëtare, për shkak se ne kemi në Shqipëri, në disa vende të caktuar, kemi edhe bazat e NATO-s. Në këtë situatë që jemi, do thoya që
qeveria duhet të mbajë përgjegjësinë e saj dhe institucionet shtetërore duhet të mbajnë përgjegjësinë e tyre. Po më konkretisht duhet të them që prokuroria e zakonshme duhet patjetër të kryesisht të nisë një hetim dhe të shikojë në rast se këto përgjues nuk janë për herë të parë në vendin tonë dhe nga analiza që duhet i bëjnë në laboratoret shkencore duhet na tregojnë në rast se këto përgjues kanë përgjuar në të shkuarën e tyre dhe çfarë konkretisht materiali kanë marrë dhe kanë përcjellur në shtetin italian, sepse ne duhet kemi parasysh që po kërkojmë që të kemi aleanca, kërkojmë që të bashkëpunojmë ose bashkëveprojmë në fushat e caktuara të aleancës që kemi siç është edhe NATO, por ne nuk mund të cenojmë sovranitetin kombëtar kur ai mbi të gjitha duhet të mbrohet nga vetë qytetarët shqiptar dhe institucionet shqiptare. Pra, aleancat janë të mirë pranuara, por me parakushtin që këto aleanca nuk do të cenojnë sigurinë kombëtare dhe nuk do të bivendosin institucionet shtetërore të vendit tonë, ato që kemi, institucionet që është gjykata, prokuroria, qeveria, ushtria, policia dhe shumë sektor të tjerë që kanë një rëndësi të veçantë në vendin tonë, nuk mund të nënvlerësohen, por edhe nuk mund të bivendosen për shkak se shtetet e tjera duan të krijojnë statistika ose intriga kërcënuese në raport me sigurinë kombëtare. Prandaj, unë mendoj se është momenti që çdo shtet të marrë masa, që mos të mendojë se Shqipëria është një vend i cili mund të futen dhe të ekspozohen në vendin tonë duke përgjuar institucione shtetërore. Dua dhe kërkoj patjetër si qytetar e këtij vendit që institucionet shqiptare të reagojnë kundër shtetit italian me një protestë në kuptimin diplomatik në ambasadën italiane dhe ajo t'i përcjellet qeverisë Meloni në rast se përgjuesit kanë ardhur nga institucionet të shtetit italian. Prandaj, në fund fare duhet të kuptojmë bashkarisht që sovraniteti është i yni dhe nuk mundet askush tjetër të vendosi demokracinë, rendin, sigurinë në vendin tonë përveç vetes tonë. Zoti Shlima, ka shanse që kjo pajisje përgjimi të jetë futur jo për hesapet shtetit italian, por për përdorim të brendshëm nga shqiptarët, pra nga institucionet që tashmë janë në luftë me njëri tjetrin? Në rast se do të kishte ndodhur kjo, nuk do të kishim neutralizimin ose ndalimin dhe sekuestrimin të kësaj pajisje. Edhe sikur të kemi një bashkëpunim me institucione të tjera të cilët kërkojnë që të bëjnë atë që ne themi përgjimin e institucioneve të ndryshme të vendit, por edhe për të kapur krimin organizuar dhe korrupsionin, përsëri këto pajisje duhet vinë konfort ligjit sepse legjislacioni ynë është kaq shumë i avancuar që nënkupton autorizim nga institucione të tjera të cilët duhet të lejojnë hyrjen e këtyre pajisjeve, por në rast se ne themi që institucionet e vendit tonë duan të marrin këto pajisje, por duke mbajtur sekret, mendoj se kemi të bëjmë me një mosrespektim të institucioneve kushtetuese dhe të ligjit për sa i përket përgjimeve. Pra, kush do të kërcënojë kë dhe se si këto kërcënime do të jenë në raport në dhënien e drejtësisë, sepse duhet keni parasysh ju që përgjimet duhet të merren ashtu siç e parashikon ligji dhe në rast se këto përgjime duhet merren dhe të shkojnë në gjykatë si prova kundër një personi apo grupet apo të ndryshme të cilët kanë në, do thoya, janë në pjesën e përgjimit që përbëjnë element të veprës penale apo shkelin kodin penal, sigurisht ato duhet të jenë sipas legjislacionit dhe në fund fare ju duhet të keni parasysh diçka. Në rast se është një institucion, pse ky institucion ka frikë të informoj atë që ne themi institucionet përkatëse, që në momentin ku do të kemi atë që ne themi dhënien e asaj që ne themi drejtësisë konkrete, pse nesër duhet ta marrim si një fakt tjetër, pra të marrim si një skandal, ta marrim si një krizë, kur ndërkohë ne mund ta vendosim brenda një kuadri të cilët ne kemi të normuar. Pra, përse duhet bëhet një lojë e tillë e cila nuk ka fare, do të thosh asnjë peshë në kuptimin juridik. Pra,
ti bën një veprim të tillë dhe nuk e informon institucionet e tjera shtetërore për të marrë masa parandaluese, ky është habi e madhe. Pra, si mund të jemi shtet mbi shtet? Pra, si mund të jesh institucion shtetëror i cili nuk pyet institucionet e tjera çfarë do të përfitosh, sepse ajo nuk mbetet më interes kombëtar, mbetet vetëm një interes individual dhe dikush që është në drejtim të shtetit e përdor këtë mekanizëm për të bërë presion ose gjobvënie. Prandaj është e rrezikshme për mendimin tim në rast se është bërë në mënyrë sekrete nga institucionet shtetërore shqiptare, të cilët nuk e kanë raportuar dhe përveç raportimit nuk e kanë proceduar ashtu siç vetë është normuar për këto lloj pajisje. Në rast se ekziston ajo vullneti individual të personave në krye detyrës shtetërore, për mendimin tim, ata bëjnë një gjobvënie, asgjë më shumë.